Well, should I do it? Shipper, you wouldn't play in a shortcut. You be the more upset, you can hold, but you know. Papa Shippy has a massive bind. You're the chase. What's this, you hold like the plane at Surrug, eh? But it's going to meet you, you're the chase. Papa. You guys go to the leg chase, because you're the bread. Njëk të vlojte, mund si kujtoj bashki jem linda drejta me ju kushilu gjithë qytetarve që mos i udhni plenat mrugur, nëse kur jeni në Londër për shembull studni, kurse këtu po. Të shi qesh kima vetër ti. Po është edhe problemi me ti sa fejtë se s'kemi kosh, atë kështë vetë një kosh si idhni për tokë. Mje botën vlojtë tëtë, në këtë me të baj, të ta bi koshit aty në tre. E po mirë.